Jemi rikthyer sërish në studio, vazhdojmë të jemi në transmetim të drejt për drejt dhe tani bisedën do ta vijojmë në një lidhje Skype. Ashtu sikurse na ndodh, ti realizojmë shumë shpesh me të ftuarit apo personazhe të ndryshëm që nuk mund t'i kemi live këtu në studio, edhe për shkak të distancës gjithashtu. Në fakt do të kemi një bisedë sa kurioze aq edhe interesante, sepse do të flasim për një rekord të ri në librin e rekordeve Guinness, i cili është thyer tashmë dhe këtë vit pikërisht e mban Mensur Hyseni. Të gjithë e thrasin profesor, sepse për vitesh ai tashmë është profesor i edukimit fizik, sigurisht që ka edhe ambientin e tij ku së bashku me partneren bashkëshorten me shumë motivim, me shumë shtys nga ana e saj, kanë arritur të thyejnë këtë rekord, i cili përkatësisht është 55 krah për kul, jo se pom pasi që themi ndryshe, brenda një minute me një peshë të shtuar në shpim prej 27.28 kg në çantë. Nuk di nëse kam qenë sakt teknikisht me të gjitha këto shifra, por Mensurin e kemi në Skype, kështu që të përshëndes. Përshëndet Jamila. Të falenderoj për kohën që po na kushton sot në këtë bisedë live, të uroj gjithashtu edhe për këtë rekord që ti mban tashmë, që e ke dashur prej shumë vitesh, apo jo? Po, faleminderit, respekte. Ti je në palestër aty, kështu? Po, në palestrin, si gjithë. Po, si pjesën më të madhe të ditës tënde? Po, një tredhën e kohës e kaloj në palestër. Më thuaj pak, çfarë do të thotë për ty të jesh pjesë e një libri shumë të rëndësishëm rekordesh? Po, synimin e kishmi dhe i patmi vendosur vetës një detyrë shumë të rëndë që të garojmë, domethënë, me sportistët më elitarë, në këtë rast për fat të keq ose për fat të mirë, gjithë rekordet e forcës mbahen nga sportistët rusë elitarë dhe deshtëm me një farforme të sfidojmë në vetën dhe normalisht më në fund ja arritëm që të bëhemi pjesë e librit të rekordeve Guinness. Një rekord, po themi, një disiplinë që ti e kishe menduar prej kohësh, apo kjo të duk më e mundshme për të realizuar dhe me këtë shkove? Po, ishte vegla ime e preferuar kjo dipse ose paralelja se qitoni dhe normalisht më lindi ideja se mund të kem rezultate pasi që ishim në gjendje të bëjmë gjatë stërvitjeve të rutinë ose të zakonshme 1000 krah për kulje, domethënë brenda një orës, dhe në lindi ideja të shfletojmë se si qëndrojnë kushtet, kriteret për shembull për të bërë pjesë e librit të rekordeve Guinness dhe normalisht i pam udhëzime se si janë rekordet të cilët mbahen zakonisht nga atletët, domethënë siç ta militar rus, dhe normalisht i hynëm në betejës me përgatitje 5 mujore, më në fund e kurorzuam domethënë rezultatin, siç e potencuat me 55 krah për kulje brenda 60 sekondave me peshë mbi supë ose me çantë prej 60 tonë. 5 muaj të dashur të përgatitesh për të arritur këtë sfidë? Po, prej muajit korrik kemi filluar përgatitjet deri në fund jetorit, domethënë e kemi përfunduar etapën tonë domethënë të përgatitjes dhe më në fund arritëm të ekzekutojmë 55 krah për kulje, që do të thotë 2 krah për kulje më shumë se rekordi i cili u mbante. E kuptoj. E mendoje ndonjëherë që do ta arrije këtë sukses, apo edhe mund të dorëzohesh ose mund të mos ishe në formën e duhur, në kohën e duhur? Domethënë si ke qenë psikologjikisht, se duhet thënë do një shëndet psikologjik shumë të mirë, apo jo? Po, me thonë të drejtën e gjithë kjo punë, ta quaj kështu punë kolosale, është bërë vetëm përmes një personi, në këtë rast për shembull përmes gruas. Ajo ka qenë suportuesja ime, psikologja ime, si më thon nutricionistja ime, gjithçka nëpër durrët e asaj domethënë ka kaluar. Unë kam pas manifestin domethënë ngarkesën psikofizike, kurse pjesën tjetër i ka takuar asaj edhe. Kur kemi hyrë domethënë në këtë betejë ose në këtë horë, si të them, asnjëherë nuk e kam menduar për shembull tërheqjen nga kjo garë. I kom parashtruar domethënë një detyrë shumë të rëndë që do ta kaloj në këtë sfidë dhe do ta rrëmbej këtë sfidë. E kuptoj. Çfarë kënaqësie të jep e gjitha kjo? Domethënë, kur arrin deri këtu, i thua vetes do vijoj edhe më tej, do provoj edhe me diçka tjetër, apo mjaftohesh me këtë emocion të rëndësishëm dhe i kthehesh normalitetit? Në rastin tënd si është? Po, tash fazën e rehabilitimit prej 3 javës pushimit e kemi kaluar, kemi rifilluar prapë me stërvitje dhe besoj dhe shpresoj që brenda 4-5 muajve të rrëmbejmë edhe ndonjë rekord tjetër, kështu që jemi shumë optimist në disiplina ende më të vështira. Dhe kush do jetë rekordi tjetër, apo nuk e themi dot?
Çfarë po mendoni? Jo, nuk është problem, rekordin të cilin e kam menduar, për shembull, po të bëj një prapë në disiplinën e paralelës, ku kushti ose kriteri është brenda orës, domethënë, të ekzekutohen 1 mikrapërkullje me çantë prej 40 pong bisupe, dhe rekordi i dytë ka të bëjë me krapërkullje në tokë ose si thotë për shembull push dips me çantë 80 pong bisupe, ku më kërkohet të ekzekutoj 57 krapërkullje. Seriozisht e ke? Po seriozisht e kam me gjithë dhe do të shifë prapë pas 4-5 muajve. Ua, do ishte e mrekullueshme në fakt. Unë shpresoj që ne të vazhdojmë të qëndrojmë në kontakt dhe pse jo kur tjetë ky momenti tjetër të shohim se si do t'jemi me sukseset dhe me rezultatet. Sigurisht që të uroj pafund sukseset dhe të mbrysh aty ku ti do, duke sfiduar veten, po duke sfiduar edhe emra të mëdhenj që e kanë mbajtur më përpara rekordin e fundit, po themi në këto lloj disiplinash që ti përmende pak më sipër. Je në stërvitje gjatë gjithë ditës, do me thënë si është një ditë e jotja? Po, 3-4 orë stërvitje intenzive më kërkon. Kjo është periudhë normalisht e sikletshme për shkak se kërkon një mundi, normalisht. Pos mundit për shembull psikofizik në palestër, kërkon edhe një kosto materiale se i përket për shembull punës dietetike ushqimore, po shiqyr Zotit, ne kemi ambicie, kemi motiv, kemi disponim dhe mbi të gjitha kemi vullnetin. E kuptoj. Por ja keni dalë vetë, duhet thënë. Nuk është se keni patur në një suport caktuar nga federata sportive, apo nga... Ja? Ne i përkasim një zonës, për shembull, dihet botërisht e Presheva, Lugina, ku gjendemi domethënë nën administrimin serb dhe normalisht tash me keqardhjen e them si shtetas në këtë rast unë shqiptarin, po është dashur të konkuroj, se të aplikoj si shtetas i Serbisë, pasi që jetojmë dhe veprojmë këtu. E kuptoj. Kështu që e keni dalë vetë në gjithë shka, brenda familjes, si nga buxheti, nga lekët, janë po të familjes, suporti është po bashkëshortja brenda familjes, kështu që gjithë shka është një merit për të vlerësuar akoma edhe më shumë. Sa kona duhet nga përgatitja e radhës? 5 muaj, thamë, apo jo? Po tash 5 muaj, po do t'ja lojmë edhe një aneks, do t'i bëjmë 6 muaj. Ti bëjmë 6. Ta kemi hapësirën pak më gjatë. Për të qenë të sigurt. Nëse të uroj pafund suksese. Ne do qëndrojmë në kontakt sikur se tham, dhe pse jo, nëse do t'jemi edhe në transmetim, do lidhemi sërish, ose pse jo të mos jesh në studio këtu te ne. Po, faleminderit nga ana juaj për respektin e gjithë Shqipëria, domethënë që më ka dhënë një ekskluzivitet, një publicitet shumë mirë. Faleminderit dhe minjohës për gjithë jetën. Kënaqësi shumë. Të falenderoj unë ty që gjete kohë dhe u shkëpute nga orari të stërvitjes për të qenë pjesë e rrugtimit tonë në News 24. Të uroj suksese bashkë me partneren tënde dhe mirupafshim në intervistat të tjera. Faleminderit, mirupafshim. Të përshëndes. Është koha që ne të shkojmë në publicitetin e fundit dhe kthehemi me një tjetër të ftuar. Do flasim për një temë shumë interesante në fakt që ne e kemi çdo ditë në përduar, por shumë pak e kuptojmë se sa dëme mund të na sjellin, kryesisht në ushqimet, pse jo në ushqimet e fëmijëve, po flasim për ambalazhet plastike. Kthehemi në pjesën e fundit pas pak.